kryevepër në aspektin juridik dhe kushtetues. Pa dyshim që kryeministri Rama beson që kjo është një model i duhur, model i mirë. Në vend se ti propozohet për serbët në Kosovë në Parisin Berlin, tja propozoj Beogradit për shqiptarët në Preshev, Medvegje dhe Bujanos. Unë besoj që është një dokument i një standardi profesional të lartë dhe që përmbush çdo kriter për të quajtur një kryevepër në aspektin juridik dhe kushtetues për sa i përket interesit që ky asociacion të mos bjerë ndesh në asnjë formë me kornizën kushtetuese të Republikës së Kosovës. Unë nuk kam dyshim që kryeministri i Republikës së Shqipërisë, zotëri Edi Rama, beson që propozimi i tij i draft statutit është i mirë. Dhe duke qenë kështu, atëherë krejt çfarë unë propozoj është që kryeministri Edi Rama këtë draft statut për pakisat kombëtare t'ja prezentoj presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić më së largu në takimin e radhës të Ballkanit të Hapur për shqiptarët në Preshev, Medvegje dhe Bujanos. Pra, pa dyshim që kryeministri Rama beson që kjo është një model i duhur, model i mirë, atëherë do të duhej që këtë t'ja bënte si propozim presidentit të Serbisë për shqiptarët në Preshev, Medvegje dhe Bujanos, aq më tepër që neni 8.1 e Kushtetutës Republikës Shqipërisë thotë që Republika e Shqipërisë mbron të drejtat kombëtare të popullit shqiptar që jeton jashtë kufive të saj. Pra propozimi im është që duke besuar në atë që beson kryeministri Edi Rama që modeli i tij është i mirë dhe i duhur, në vend se ti propozohet për serbët në Kosovë, në Parisin Berlin, t'ja propozoj Beogradit për shqiptarët në Serbi. Unë i besoj kryeministrit Rama që ai beson se ai model është i mirë për pakicat kombëtare. Por edhe duke u bazuar në Kushtetutën e Republikës Shqipërisë, neni 8.1, por edhe në kontekstin politik në të cilën ndodhemi, unë vetëm po tregoj ku është adresa dhe cila duhet jetë kërkesa për këtë model. Pra, adresa Beogradi, kërkesa për shqiptarët në Preshev, Medvegje dhe Bujanos. Unë nuk e di atë draft statut, nuk e kam lexuar, por unë i besoj kryeministit Rama që ai beson se ai është i mirë edhe i duhur. Jemi në kontakt të vazhdueshëm për shkak se natyrisht e kemi edhe nesër takimin e përbashkët të dy qeverive ku na presin marrëveshje të reja edhe lajme të tjera të mira për qytetarët në të dy anët e kufirit për popujt tonë për kombin tonë në përgjithësi.